Përshëndetje të nderuar miq, ditën e sotme do të flasim për zhvillimet politike. Për herë të parë për këtë vit do t'i komentojmë ato që pritet të ndodh, furinë amerikane, por edhe zhvillimet që ka prodhuar brenda vendit me mikun e emisionit ton Zaçi Islami, avokat. Përshëndetje, faleminderit dhe një vit të mbar sepse është herë e parë që flasim për këtë vit. Përshëndetje, të falenderoj për ftesën. Edhe me që është herë e parë, gëzuar vitin e ri, të gjithë shqiptarëve, të gjithë teleshikuesve tuaj, të gjithë advetarëve dhe të gjithë patriotëve shqiptarë që me të vërtetë duan këtë vend. Jashtë ndikimit politik të këtyre dy përbindësave të mëdhenj që quhen PDPS, që janë baras përbindësi komunistë. Faleminderit avokat, por tek urimi juaj nuk kishte vend për politikanët. Do të thotë që ata nuk do ta gëzojnë këtë vit? Jo, unë thash mos e zënë vit i ri, dhe prapë e them, mos e gëzofshin as pushtetin, as vitin e ri. Janë tradhtar, janë spion, janë agent të shërbimeve të huaja. Nuk janë shqiptarë, nuk punojnë për Shqipëri. Ndoshta edhe mund ta gëzojnë avokat, por e vërteta është që deri tani janë trazuar keq me këtë fillim viti. Nuk gjeli deti dhe baklavaja nuk i ka zënë mirë, nuk i ka shijuar. Dëgjoj, ata kanë mbështetje të fuqishme nga forcat anti-shqiptare dhe nga komshit tanë rreth rrotull. Dhe kuptohet që ke fjalën veri apo njug? Veri, lindje dhe jug. Po lindje kush, sepse ata s'janë kështu për vete, po. Shiko, në veri dhe në veri lindje ne kemi, në veri të mëthën kemi Serbi dhe Malinezi. Në jug kemi Grekun. Por ne Grekun, Greqin dhe Serbin i kemi në pushtet, i kemi në opozit, në ta shquajtur opozit, se s'ka opozit në Shqipëri, dhe janë ata që drejtojnë nëpërmjet veglave të tyre këtu, Sali Berisha dhe Edi Rama. Në Shqipëri, aktualisht mbretëron një apati e tmerrshme që njerëzit nuk dinë se nga të vende çfarë të bëjnë. Videt në mënyrë galopante, videt sa askush nuk trëmbet nga të vjedhurit, dhe përfundimisht ajo që duhet të veprojë në këtë rast dhe që pritet të vepronte drejtësia, spaku, ka stopuar, ka pushuar dhe nuk bën më asnjë lloj lëvizje. Ne praktikisht jemi të tradhtuar dhe të shitur si shqiptarë. Se ku do vej? Po flisi që mund të jenë agent bashkëpunëtor të këtyre shteteve fqinje? Patjetër, pa diskutim. Pa diskutim. Saliu dihet që është i UDB-s. Nuk e ka fshehur njeri, as e ka kundërshtuar ndonjëherë. Ky tjetri është dhe i Serbisë, dhe i Greqisë, dhe i Izraelit, se ky na e bëri pari levendit atë rabinin izraelit këtu. Avokat, po e bët poliagent? Është e vërtet. Është shumë e vërtet. Ndërsa nuk do të qëndron në pushtet ai. Kush i mbështet këta? Kush i njeh këta? Ndoshta avokat do t'i japim në një merit që fakti që po qëndron pushtet e ka mirë me gjithë, edhe në këto kohë trazirash vazhdon ndoshta të jetë i patrazuar jashtë, se brenda nuk e di. Do të thotë që edhe kjo mund të jetë një merit, apo jo? Si ta kuptoj këtë fjalën mirë me të gjithë, se kuptoj fare, nuk kam aq nivel sa ta kuptoj. Me Izraelin mirë, me Turqin mirë, me Greqin raportet mira thotë janë ndryshuar, ka hapur një epokë të re. Me Serbinë, sikur thatë ju, Open Ballkani, pavarësisht se tani është delikuar, po është një fije kalbur aty peri. Ai vetë si kryeministër, natyrisht që duke shitur interesat kombëtare tek derse e këtyre interesave kombëtare shqiptare, miri ka marrëdhënie dhe kuptohet që ata e mbështesin dhe duan. Shqipëria ku është në raport me ta? Pasuria kombëtare ku është? Gjendja demografike e Shqipërisë ku është? Ka nikur 1,5 milion shqiptarë. Vetëm gjatë qeverisjes së këtij sharlatanit ka nikur 1 milion shqiptarë. Edhe në gjithë botën avokat, pa dashur të bëj opozitë, në gjithë botën ka lëvizje të madhe të popullsisë. Vinë, ikin. Është e vërtet që ikin në të gjithë botën.
dhe ka lëvizje emigrantës sa të duash. Por këtu ndodh një gjë tjetër veçantë, ndryshe nga gjithë bota. Se këtu njerëzit ikin mbasi u merret prona në mënyrë shtetërore. Ndoshta ju mor që në 90 ndoshta dhe s'julla më. Pronar të bëjnë pronar. Jo, është marrë në 46, 45-46. Është marrë prona që atëherë dhe shqiptarët janë pa dhe. Praktikisht shqiptarët janë emigrantë në Shqipëri. Janë emigrantë të brendshëm. S'ka më Shqipëri, se kur s'ke pronë, s'ke atë. Atë u çfarë është? Është ara, toka, shtëpia, bagtia, këto siketi kanë marrë, atëherë çfarë dhe ke, ku e ke Shqipëri. Pra, emigrimi shqiptarëve është përzënje, është arratisi, është syrgjynosje që u bërë shqiptarëve, nuk është emigrim. Por, këtu, një rol negativ, duam apo s'duam të pranojmë, lozin e remitancat që sjellin emigrantët nga jashtë shtetit. Vazhdojnë ta mbajnë ekonominë këmbë akoma. Janë ata që mbajnë ekonominë këmbë, se Shqipëria praktikisht nuk prodhon gjë. E vetmja gjë që prodhon Shqipëria është trafiku i kokainës që e bën qeveria me kryeministrin e krye dhe me strukturat e ministrisë brendshme. Këtë prodhon Shqipëria. Dhe asnjë gjë tjetër. Më thoni çfarë prodhohet? Më thoni kush investuar? Asnjë investim. Asnjë prodhim shqiptar që të çaj jashtë shtetit në tregjet botërore. Vetëm gjë që prodhohet, që na e ka dhënë natyra vetë dhe prodhon natyra, janë bimët medicinale. Vetëm ato eksportohen dhe prodhohen në Shqipëri, gjë tjetër nuk ka. Pra jemi të dënuar të mbajmë në krye një qeveri anti-shqiptare. Avokat, gjatë kësaj kohë këtyre ditëve, ata pak njerëz që kam takuar, edhe më kam pyetur, avokati ka drejtë të gjitha ato që thotë. Po problemi është që avokati vërtet po është vetëm. U kam bërë thirrje në mënyrë të përsëritur shqiptarëve. Unë nuk u kam bërë thirrje që siç bëjnë thirrje diktatorët që grumullojnë një klik rreth tyre dhe pastaj mbajnë pushtetin në mënyrën siç e mban Sali Berisha apo Edi Rama. Unë kam bërë thirrje, hajeni, ktheuni në Shqipëri, t'i dalën zot vendit, të rrëzohet kjo klasë politike, të zhduket në faqedheu, ore të zhduket fizikisht po them. Janë bërë rrezik, këta janë rreziku themelor, kryesor i Shqipërisë. Janë këta tradhtarët dhe këta spionët që na qeverisin, të ndarë në dy pjesë, por që janë komunistët e Enver Hoxhës. Ata po na qeverisin. Po them një fakt që të tëre shikoni, po asnjëri nuk e diskuton. Janë vendosur të gjitha simbolet hebraike në Tiranë. Ke dy piramida tek Zogujzi, ke sheshi Skënderbej u bë piramid, ke dy pallatet që ndërtuan sinagogat që fute ngjitur me Bashkinë e Tiranës dhe në krah të bashkisë të xhami. Ç'ke që ka të ne ata I kemi shpëtuar edhe nga periudha e luftës, edhe ata janë mirënjohës, na e din këtë. Ç'a na din? Mirënjohin që I kemi shpëtuar në atë periudhë. Jo, ata mirënjohje kryen një pushtim nëpërmjet simboleve të tyre kanë pushtuar Shqipërinë. Jo zotërinë, ku I kemi simbolet tona? Ku janë? Që më duhet mua, përse më duhet mua të vendosen dy piramida njëra maj, që janë simbolet tipike masone? Përse? Qarë edukojnë ose qarë inspirojnë të qytetarë shqiptarë, të Breziri? Avokat, a donim ne hapjen e kufive, liberalizmin, globalizmin, imperializmin, po të gjitha? Ja u hapën kufit, ka të mirat, ndoshta ka edhe ato që ju thoni që s'duhet të jenë. Më falë. Secili nga ne e mban hapur derën e shtëpisë dhe pret miq. Por nuk pranon asnjëri nga ne që miku të vit bëhet zot shtëpie. Disa me Shqipërinë ka ndodhur kjo e dyta. Në Shqipëri janë bërë zot shtëpie të huajt.
Unë e thash dhe radhën e kaluar, nuk e di me kë nga kanalet kam thënë që në 2021 ky sharlatani ynë, ky antikombëtari ka shitur pjesën e detit ua ka dhënë grekëve. Ka firmosur Edi Rama. Po, kemi diskutuar bashkë. Për të mos thënë pasaj tradhtinë e madhe që ka bërë duke krijuar 2 bashki me minoritet grek. Që në fakt s'ka pse të ketë bashki Finiqi. Dhe nuk ka pse të ketë bashki ai Dropulli. Jo zotëri. Ata janë minoritar këtu. Ata gjithsej janë apo s'janë minoritar grek në Shqipëri, janë tani s'kanë mbetur as 3-4.000, po kanë qenë rreth 30-35.000. Del greku tani dhe thot jemi 500.000 minoritarë në Shqipëri. Me miratimin e shokut Edi Rama. E këti... Avokat, po problemi është që për ta lidhur çik edhe me atë që po ndodh në botë. Po pushtoi Trumpi Groenlandën, Danimarka tha që NATO ka rënë, edhe por NATO ne si do mbrojemi pastaj. Se fqinje deri tani na mbrojnë me avion hapësirën ajrore, ne ushtrinë e kemi siç e di ti më mirë se unë, siç e dini ju. Atëherë, më dëgjoj me vëmendje. Na erdhën të dera pastaj avokat. Në qoftë se Amerikanët do hyjnë në Groenlandë, është e drejtë e tyre se e kanë në turi, e kanë kufi. Dhe Groenlanda nuk është ndonjë shtet, kush e di se çfarë. Është një grumbullim emigrantësh. Një faleminderit. Këtu është, po se kam parë tani se u kam dalë kam shkruaj. Ti se s'ndem telefon, mbase nuk e kam. Mbase numri që ka pasur, atë ka. Atë, po zakonisht e mban pa ashtu. Se jam në një intervistë, nuk e keq. Pra avokat çfarë do na pres ne, se mirë ata atje lart i kanë rregulluar punët e tyre, kanë rregulluar mirëqenien. Dal, se ishim te Groenlanda. Po. Ishim te Groenlanda. Ishim dhe te NATO. NATO praktikisht ka përfunduar. Ne na mbrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kush pëllet edhe ulëret për NATO-n? Kryeministri jonë. Ky thot NATO, Evropa, Bashkimi Evropian, kur nuk do shkojnë shqiptarët në Bashkimin Evropian, ua kam thënë dhe po e them prapë, sepse vetë Evropa e Bashkuar do shëmbet. Ndërsa sa i përket Groenlandës, por nuk do lërë Amerika që të vërë raketa në turit të tij ai rusi. Jo zotëri. As në Venezuela, as në ato vendet narkotrafikante që po kanë pushtuar gjithë botën me kokainë. Jo ka shumë të drejtë, po ta them unë ka shumë të drejtë. Avokat, për të rikthyer tek hallet e problemet tona këtu, pas asaj që ndodhin në Venezuelë, një nga kolegët, në mos gaboj Anduela Labani, mbrëm tha që kryeministri do ketë një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra kjo sikur i rrezon gjithë ato skenaret dhe dëshirat e opozitës që të ndodhë diçka nga Trumpi. Ja dhe ai, kreu i qeverisë, mund të shkojnë në Shtetet e Bashkuara, takime, marrëdhënie dypalshe, rritje bashkëpunimit. Mendoni ju se presidenti amerikan do bashkëpunoj me një idiot që tha është një budall, si tha, është një idiot tha në Amerikë tha. Ky presidentin e Amerikës, ka ata u sheshuan avokat, kish në mandatin e parë, se u takuan më pas. Po ky tha dhe tani? Tani ishte një shaka që u keq interpretua ata kryeministrit, e nxorën jashtë kontekstit. Kryeministri Dje takua pardje me dhëndrin e Trumpit në Francë, pra Sazani është aty. Qa the? Po takua me dhëndrin e Trumpit. Edhe? Avokat, ne kemi diskutuar që dhëndri është pjesë e shtëpisë tani, keq mirë do diskutojmë. Po, është pjesë e shtëpisë Donald Trumpi, po nuk është pjesë e politikës së Trumpit, zotëri. Po, dhëndri është futur në politikë, në marrëveshje, në negociata. Në marrëveshje. Atëre po një njoftimin e fundit që presidenti amerikan ka anulluar ato marrëveshje që ka bërë ky tradhtari ynë me dhëndërin e Trumpit dhe i ka shumëzuar me 0.
Atëherë pse na duhet? Ai sa që pa fytyrë se e di ai që shqiptarët gënjen me një fotografi, se kjo është fatkeqësia jonë. Ne na gënjen me një karamele. Këto e kanë bërë gjithë me një fotografi. Kush nuk ka dashur të bëjë foto me presidentin e SBA-s kur ka qenë pushtet, vinin në shisnin për fushat këtu. Po, se i tillë popull jemi, kaq kërkesa kemi, kaq logjik, kaq horizont kemi. Me që dullin fotografi me atë, ai edhe vaqen i bën kur ishte ai masoni tjetër, ai Obama, ai ishte ku ishte në tualet, ku ishte këta vajte i bën fotografia po Trumpit me kë bën fotografi. Pse na bën fotografit më zotëri? More të bëni kështu. Po ç'vlerë ka një fotografi që bën ai me kujdo qefi atia? Çfarë ka në marrëdhënie diplomatike me disë dy vendeve? Marrëdhënie diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ngrirë, kanë përfunduar, pa ikur ky. Do qërohet ky se ky ka vjedhur sa s'ka ku të shkojë më dhe është bërë rrezik për sigurinë amerikane ky me tregtin e jashtëzakonshme të kokainës në Evropë. Se këta e komandojnë, ky e komandon tregun e kokainës në Evropë. Por të Durrësit. Po nëse shkon atje për vizitë, edhe çdo gjë shkon rregull, takime, e më the thash, e marrëveshje, i bie që bien gjitha ato që po thoni. Edhe ato që dëshiron opozita. PD, jam faqe. Jo, nuk do bie, tani folemi e korrigjove. Jo vetëm që nuk do bien këto, po ai do vej atje dhe nuk do vi më. Ai ka mbi kurris akuzën dhe gjyqin e McGonigalit. Që është ajo maja icebergut që duket që e shohim neve, se akuzat për të janë pafund dhe ai do përfundojë bashkë me mikun e tij venezuelian, komunistin Maduro, do përfundojnë atje ku përfundojnë. Akuzën e ka gati ai. Nuk do vi nga Amerika. Po ja u them unë. Po amerikanët kanë menduar me sa shoh unë dhe kështu është, nëse ishte vërtet kjo që thot zonja Labani, amerikanët kanë menduar që ta bëjnë pa zhurmë pa bujë. E thresin atje, i shpallin akuzën, për bukuritë Zotit, ke bërë këto zotëri, dil përgjigju këtyre, në fund fare gjykata del me vendim, sot duhet burgoset dhe hajde mirupafshim. Ka që thjesht është. Po, edhe amerikanët janë pragmatistë avokata, shikojnë stabilitetin, interesat në Ballkan. Këtu 1,5 milion kemi mbetur tani. Po kush do ta prishin stabilitetin në Shqipëri? Pa më thoj kush do ta prishin Berisha me ata rrugëse që ka rreth rrotulltia, ora këta ka krijuar klika që të dymure. E këta në bërë të dy nga një në verë se i cili. Kështu që Amerika këtë gjë e di dhe këtë do shkatërrojë Amerika, sipas mendimit tim dhe sipas logjikës së ngjarjeve dhe zhvillimeve politike të kohëve të fundit. Gjithçka mund të ndodhë, edhe mund mos jetë kështu, po unë kam 99% besim që ky po vajti në Amerikë në datën 20, siç është thënë, ky nuk do kthehet më. Dhe jo rastësisht amerikanët mund ta kenë kërkuar në datën 20, sepse në datën 22 do shprehet gjykata kushtetuese, ajo që ka bërë shtetin në Shqipëri. Me qenë fjala, ç'po bëhet me Ballukun avokat? U harrua ajo çështje, aq e pati, 3 ditë. Se ka harruar njëri? Kushta që është harruar? Po ja dolën këto ngjarje në Venezuelë, përmbytjet këtu. Përmbytjet këtu janë vepre partisë punës Shqipërisë, vepre tyre, jo asaj partie atëherë që kanë pushtet, e kësaj partie që është sot me format tjera, e këtyre renegatëve, këtyre bastardëve që qeverisin sot Shqipërinë, sepse nuk ka asnjë arsye që të ketë përmbytje. Ndërsa Venezuela, siç e tham, çoi gurin në vend të tija. Mbate çdo gjë në vend. Për 46 sekonda. 46 sekonda e morën nga krevati, mos i legen krap, ai që mburr edhe ide si qenë një zinxhir në media. Hajde këtu i thoshe atë president amerikan. Dhe po ta mbajti i thosh. Ama e çuditshme avokat, në kohën e Hoxhës, këtu CIA dështoi për ta rrëzuar, kurse atje s'është e vërtetë, s'ka dështuar CIA për ta rrëzuar. E ka mbështetur CIA Enver Hoxhën.
i ka interesuar Enver Hoxha-Sias. Pra, për ka pasur një si puna e Kubës, si shpele Kubën atje. E përdori Enver Hoxhën për të shkatëruar bllokun komunist sovjetik dhe mirë bëri. Enveri ka shërbyer në mënyrë perfekte permanente SIAS amerikane. Dhe këtë fakt e përcetojnë ekzistenca dhe puna e shumë zbuluesve shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Eliminimi i kundërshtarëve të mundshëm politik në Shqipëri gjatë kohës së Enver Hoxhës. Pra, unë nuk e besoj që ka penguar CIA, unë besoj që ka ndihmuar CIA Enver Hoxhën për të ndënjur pushtet. Sepse faktet të tregojnë. Megjithatë, avokat, për ta mbyllur këtë çështje, vim tek ajo që 90 ditë që po ecën numërimin mbrapsht, edhe ata po bëjnë punën e tyre. Dëgjoj, amerikanët po e bëjnë punën e tyre. Nuk e diskutoj fare. Ndërsa këti sharlatanit ton që po qeveris Shqipërinë, këti i ka filluar numërimin së prapti. Pra, po i mbaron koha. Ky e di mirë. Dhe nuk ka kurajë që të dalë të flasi për Maduron, por nxjerr Spiropale. E kupton ku ka arritur puna e këtija. Për ata që ka sulm ballë dhe vendin kohë dhe ndjekin lëvizjet politike në një vend dhe në një shtet dhe në një politik, ky ka mbaruar. Ky nuk guxon që të dalë hapur më kundër Trumpit, po vë atë Spiropale dhe flet ajo. Në fund të fundit zotëri Shqipërinë e ka marrë në dorë Amerika dhe do ta bëjë Amerika për inat të shqiptarëve dhe për inat të komshive tanë. Do ta bëjë Amerika. Dhe unë këtu kam besim absolut. Edhe pse në Shqipëri kanë hyrë lloj-lloj spionësh, lloj-lloj matrapazësh politik dhe renegat që duan ta vënë popullin shqiptar në gjumë, populli shqiptar nuk më vjet më në gjumë. Dhe Amerika nuk do bëj atë që thuhet për ditë nga këta njerëz. Amerika do ta çlirojë Shqipërinë nga komunizmi, ka mbaruar ajo punë. Avokat, për ta mbyllur me gjysmën tjetër çfarë po bëhet? Me cilin gjysmë tjetër? Ju e keni thënë, ata janë bashkë. Por nuk ekziston gjysma tjetër më zotëri. S'ka më, ka vdekur gjysma tjetër politikisht. Ore, Sali Berisha do vej brenda. Nuk e mbështet më njeri Sali Berishën. Për ashtu 10 veta që i nxjerr atje. Sali Berisha tani përpiqet të shpëtojë fëmijët e tij sepse po i tërhen spaku fëmijët. Dhe ai aty ka pikën e dobët. Sali Berisha bolle ka shërbyer interesave sërbe të Shqipërisë. Sa askush tjetër. Bollu ka shërbyer interesave greke, sa askush tjetër. Sa askush tjetër. Ishte Sali Berisha që njohu Himarën minoritet. Në mënyrë më të turpshme, më antikombëtare, më tradhtare, njohu labrit e Himarës si quajti minoritar. Dhe na del Beleri tani dhe thot jam grek na progonati, thot. Dhe duhet të dish një gjë. Emri progonatit është vënë nga greku, jo nga vendasit. Progonati ka emrin Stërgjysh. Edhe unë do të radhës tjetër do të dërgoj foton e dokumentit të shkollës të dikujt të një progonatasi që thot fshati Stërgjysh dhe tregon dhe notat. Pra, atë emër ka progonati, po ne se më hapet e i tem tjetër. Ne aktualisht në mbajnë të pushtuar nëpërmjet toponimisë grekët dhe serbët. Grekët i ndryshuan të gjitha emrat shqip që kishin në vendin e tyre, për shembull Krye Kuqin, fshat me arvanita se quajti Eritrea. E të tjerë fshatra. Ndërsa ne i mbajmë akoma emërtimet greke dhe slave të vendeve të rrugëve, i mbajmë dhe të baleve dhe të fshatrave i mbajmë në si që kanë në ata. Pse duhet i themi Qorovod, zotëri? Qorovodës, që është do me thënë Uizi, Qornë e Voda. Përse duhet të mbajmë Podgorien, e tjera që janë të tëra. Qa do të thotë progonat? Stërgjysh. Progon, më dëgjoj një minutë. Është bërë përkthimi i fjalës Stërgjysh, është bërë në greqisht. Pra, progoni janë të parët, Stërgjyshët në gjuhën greke. Dhe ata thanë,
tani me që ka, jo pa qëllim ja kanë vënë emrin Progonat. Pra ne këtu janë grek dhe emri këta janë pasardhës të atyre grekëve. Fakt e ka stërgjysh dhe s'ka punë fjala Progonat aty. Ata duhet me çdo kusht të ngrihen, të mblidhen dhe të vendosin emrin që kanë pasur. Pra, ju thonë të zgjidhet shembulli i urës vajgurore që u bë Bashkia Dimal. Bravo. Jo vetëm ajo. Të gjitha pa përjashtim. Ura vajgurore në fundit nuk kishte emërtim slav. Ndërsa neve po na ndjekin, po na mbeten këm kryq emërtime slave. Arritëm deri aty sa i bëm dhe përmendore ati mbretit, ish mbretit bulgar, aty në Mallakase që i bën çfarë kanë bërë ata, një përmendore, një kujtimore ti në çfarë kanë bërë. Një turp i botës. Ai një pushtues, këta i bëjnë e përjetësojnë një histori. Këta jemi neve. Kjo është akademia jone e shkencave, antishkencore, antishqiptare. Që Akademia e Shkencave të Shqipërisë nuk është gjë tjetër veçse një agjenci spionazhi e Beogradit në qendër të Tiranës. E dini vetë që është zoti Gjinushi aty kryetar? E di që është Nahor Mova. E di që fatkeqësisht origjina e të parëve të tij është në fshati im në Agolomi. E di që është i biri generalit Hetem Gjinushit. E di që do zbatoj pik për pik fjalën e Enver Hoxhës dhe teorinë e Enver Hoxhës. E di që ishte ministri i arsimit në qeverinë e Ramiz Alis. I di të tëra unë, i di të tëra dhe populli shqiptar. Po shqiptarët i kanë zënë për gryke duke rekrutuar eksponentë të ndryshëm që kanë dalë në politikë, të cilët ose i kanë eliminuar fizikisht, ose i kanë blerë, ose i kanë bërë të heshtit. Kështu qeverisin ata. Kjo është Akademia e Shkencave, se s'ka asnjë logjik, s'ka asnjë arsye që të mbeten akoma emërtime shqiptare sërbe dhe greke në Shqipëri. Ne jemi të shitur, e thash dhe po e them prapë në një tjetër, jemi të shitur të interesat greke. Dhe prit kur të vi, nëse pas nesër se ky do dërgojë në datën 20, ky charlatani jon, me sa dim në 16 do dërgoj këtë Spiropale në Greqi të bisedoj për çështjen e detit. Çështja e detit është vendosur njëre mirë. Ishte në 10 orë, tani ndoshta prisin ndonjë hap më tej? Po, do ta çojnë prap. Po si nuk kishin plan, tani nuk e di. Do ta çojnë apo jo sepse kanë hyrë të tjerë usallar që u thonë stop, se këtu jemi ne si e ti, thonë Edi Ramës. Dhe prandaj Edi Rama nuk ndihet. E shkoni s'del fare gjikundi. Nuk e di, më është i gjalla, ka vdekur. Po përgatit surprizën e madhe avokat, Amerikën, atë që e tham, ti lërë gjithë të befasuar. Ai ka dhënë prova që i bën këto lëvizje. I ka bërë, por nuk do t'i bëjmë më. I kanë dalë lakrat të sheshta në gjithë s'ka zbuluar. Atë mi e mban në Karrikja, akoma e mban Ballukja. Shoqja Balluke. Matahari shqiptare, lubia e parave të Shqipërisë. Por e këta mbajnë të shtrënguar, të varfëruar një popull me ligje dhe me polici, a kanë synë ballë të atë shqiptarë të shikojnë që po i shkel një qëmbirqëni? A kanë synë ballë të shikojnë? Dhe si ishte mundur që nuk ngrihet asnjë? Kjo është qetësuese. Unë i bëjthire diasporës. Jo diasporës së blerë nga këta në çdo lloj rrugtimi që bëjnë në përvendet e ndryshme të Evropës dhe nëpërmjet partiçkave që kanë siguruar aty, që kanë ngritur tani aty në Shqipëri. Se këtu ka mbetur dhe një gjë tabu. Po krijove një parti, do mbetesh ti kryetari i partisë, është partia jote. Dhe më thoshin mua një rokasë, një idiot në Lundëria, ishte dhe jurist. E ka pronë të ti, Partinë Demokratike e Sali Berisha, tha. Mori thash, ke trunko kje po s'ke. Qa është partia? Pronë, ardë, makinë? Jo, tha, është kryes e ti, tha, është pronë ti, a i do të si kryet partisë, tha. Bajeni, thash, dhe miru a bërë. Pra, jemi në kushtet e pranimit të dhunës, të diktatit, të njëshit. Dhe kjo
ka mbetur historikisht që nga Enveri dhe po vazhdon akoma. Avokat, edhe diçka të fundit kam, kryeministri i SPAK-ut Braho ka mbledhur prokurorët, ka bërë prezantimin tani me gjithë ata, u ka dhënë porosit. Dhe sipas mediave, tekstin e ka vendosur tek dosjet e vjetra, të hapen dosjet e vjetra. Ne kemi edhe të reja plot, po tani ai është këto vjetrat. Nuk e di për cilat vjetra dhe për cilën kohë të vjetër që ka folur, se këta nxjerrin, mbulojnë kokën e nxjerrin trupin. Zotri, cilat janë dosjet e vjetra, për kë ka fjalë? S'ka thënë gjë. Mos do të thot për dosjet e vjetra, për krimet që ka bërë Enver Hoxha, që i mbushi burgjet me njerëz të pafajshëm? Ndoshta mos e ka për ato dosje tropoja e këto. Po cila tropoja? Po patjetër, dhe dosja tropoja e Sali Berishës janë vrarë 200 djem për qef Sali Berishës. Në tropoj. E mbyti tropoj në gjakaj, po mirë. Rendi Hoxha, sepse ka pas këto më vinë mua ndërmend tani se di sakt për kë mund ta kemë. Ka dhënë asnjë përgjigje për Remzi Hoxhën. S'ka e vajti i dha pasaport diplomatike që në Londra atë kriminalin që ka vrarë Remzi Hoxhën, edhe ai s'po vjen këtu dhe Londra nuk e dorëzon atë. Dhe kjo është se këtu është poshtërsia e Perëndimit dhe e Bashkimit Evropian, që mbajnë, strehojnë kriminal shqiptar se u shërbejnë interesave të atyre. Ka që thjesht është. Avokat, të falenderoj shumë për bisedën, për gjuhën e drejt për drejt, edhe një herë dhe në emër të publikut, shpreh mirënjohjen të gjithë atyre që na shkruajnë dhe atyre që kanë takuar. Kështu që falenderimet janë shumë të avokat. Edhe unë të falenderoj, dhe më kënaq fakti që vë një guriç këtë vockël në atë murin e ndërtimit të Shqipërisë. Unë kështu e konsideroj veten. Faleminderit shumë për të vërteta që thoni edhe për bisedën e lirë. Ditën e mirë, kalofsh mirë.